Avokati i popullit Nester Ziberi, duke prezentuar raportin për monitorimin e zbatimit të parimit për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat të të punësuarve në sektorin publik për vitin 2022, deklaroi se karakteristike për disa institucione është se kanë punësuar persona vetëm nga komuniteti shumic, ndërsa të disa edhe nga komuniteti i dytë etnik, sipas madhësisë, dhe nuk kanë punësuar njerëz nga komunitetet më të vogla ose kanë punësuar vetëm një numër të vogël, ndërkohë që nuk ka përqindje të saktuar të përfaqësimit. Veçanërisht në kuadrin udhëheqës të komuniteteve më të vogla. Krahasuar me vitin e kaluar, këtë vit në nivel të përgjithshëm, numri i të punësuarve nga komuniteti Maqedonas është zvogluar për 0.9% dhe ky trend pra vite me radhë vazhdon. Në raport me vitin e kaluar, kur ka qenë 72.8%, tani është 71.9%. Në vitin 2022, përfaqësimi i komunitetit shqiptar ka shënuar një rritje të numrit të punësuarve në sektorin publik për 0.8%. Për dallim nga viti i kaluar, ku ky përfaqësim ishte 20.6%, tani është 21.4%. Te komuniteti turk vërehet një rritje prej 0.1%. Dhe në raport me vitin e kaluar, kur ishte 2.0, tani është 2.1. Ziberi tha se disa institucionet të cilat vitin e kaluar ishin cekur si shembul i kesh për mos respektimin e principit për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, pas rekomandimeve të dhëna nga avokati i popullit, është vërejtur përmirësim i rezultateve. Edhe si vjet mund të konstatojmë se ka institucione të lamive të ndryshme të cilat kanë përfaqësim jo adekuat. Kështu për shembul janë institucionet nga prokuroria, gjyqësia, mbrojtja sociale, organet e pavarura shtetërore, si agjencionet, drejtorit, komisionet e kështu me radhë. Posa të shish duhet të theksoj brengosjen për mos realizimin e këtij obligimi kushtetues dhe ligjor në sektorin shëndetësor. Se për këtë dhënave të grumbulluara për përfaqësimin gjinor dhe arsimor, Ziberi thosë të njëta tregojnë se këtë vit në subjektet të sektorit publik ka 130.377 persona të punësuar, prej të cileve 66.303 janë meshkuj apo në përqindje 50.85%, ndërsa 64.074 janë femra apo në përqindje 49.15%. Raporti paraprak për vitin 2021, a i thosë nga gjithsej 134.099 të punësuar në subjektet e hulumtuara publike, 69.014 apo në përqindje 51.46% janë meshkuj, ndërsa 65.085 apo në përqindje 28.54 janë femra.